Ora 6. Jemi e nali dhe tani ka filluar nisë fajon dhe thuri ymë shumë i rezikshëm, shumë i qmëndur. Ne jemi nga Tiranën Berat sot dhe nesër nga Beratin Përmet. Dhjetë e 27. Ne e në 13:20 kemi ju në Berat. Kryeqyteti Berat. O Berat, se patë e Traque tu corpo de terra.
mirë mëgjesi, jemi në daljet Beratit tani dhe do të majmë rrugën për në Përmet. Rrugën e çmendur të malit për në Përmet. Ikim Renald? Ikim. O Berat, se patë fat, na patë ne vetëm për një natë. Na prit të do vim, o Përmet. Të rrim një atër e net. Nja 2-3 net. A i qikoni shmali të morit dhe rruga e më vazhdojnë në kalimin e i mali tu edhe kushe disa male ka. Unisëm nga ura, kaluam në rrugë në këmpë dhe kemë rritu tani në Drobonik. Pika tjetër nga Drobonik-u, në zbresim, do zbresim, do ngjitemi. Do ngjitemi, do zbresim, do ngjitemi, do zbresim. Ek shumë e radhë. Ek shumë e radhë dhe do dalim në Zhitom të madhë. Zhitom të madhë, shemi në Zhitom. A ne jemi në Zhitom, për balë shikoni nga fshatrat e Zhitomit të madhë. Jemi këtu. Rruga jam vazhdo nga Zhitomi në drejtim të Tërkonit. Ja këtu jemi Zhitomi madh. Vesim në Tërkon. Përngjitemi në Tërkon. Jemi në tërbën, ja dhe tabela. Qoni tjetër, glava, 16.6 km. A, që shimë. Sepse s'kemi që bëjmë në glavë dhe do majmë rrugën për në Balaban. Këmi ishte pika bakë, do nga lëmë në buzë, nga kanë thënë që mund t'im një birë atë. E da pasaj me kishtë në zotë, 26 km, dhe në Balaban dhe në pas rruga që zbret për në Këllqyrë. Erdhëm në buzë. Në buzë do kalojmë qafën e Kiçokut, do dalim në Balaban dhe më pas do zbresim në Këllqyrë. Po perëndon dielli miq, dhe jemi në garë me kohën, me ariun, me ujkun dhe me një sër gjëra që kanë këto male. Po zënata, edhe ne po zbresim qafën e Kiçokut, a ve. Akoma s'kemi vajt në Balaban, do flinim këtej për një çik sot, po shqyqyre nga ndimoj njëri nga tregoj rrugën. Respekte për barin që do t'a shkojnë këtë video. Ora shënon 10:07 minuta 22:07. Jemi në Këllqyrë. Erdhëm në Këllqyrë. Azuri nata rrugës. Shpëtuam nga qëndë. Tani edhe 25 km. Dësojt
në Përmet e shtëpia e Argjilera. Jemi shumë belodhur. Po, asnjë nuk do të hapësh vetë dhe do të zosh. Tani, sa po, do jemi në shtetin e Përmetit. Dhe do bëjmë një surprizë në shtetin e parë. Stefani. Ora është 23:05 dhe jemi në Përmet. Ne nisëm në orën 7:30. Ne kemi bërë për 16 orë. 16 orë. Ja dhe prova që jemi në Përmet, ja. A jemi në Përmet tu? Te bedi në Përmet. Përmet City. Qendra e Përmetit. Ja ku jemi ne. Ja, hajtë amë ne jemi të kjo. Vedem të tori. Tani do ndjeki një poezi me vargje berace nga poeti. Unë për në gorit, ti për mangalem, ka shi për ka shi maj gote, doj e mua ve. Unë për gorit, ti për në kala, unë me ty maj gote vogur, ka më në sërda. Ja, mjeti i dikuj që unis nga Përmeti për në Berat. Po që nuk ja doli, jo si për ne.